Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Përzjeni vaj ulliri me speca djegës dhe do befasoheni nga ajo që do të ndodhë. Vaj ullirit me speca djegës të kuq janë një mrekulli për shëndetin tuaj dhe kurojnë probleme që lidhen me shtyllën kurrizore, reumatizmën, deformimet e kockave të tjerë. Vaji i specave djegës ka veprim stimulues, zgjeron kapilarët, rrit qarkullimin e gjakut, rrit metabolizmin dhe ndikon në procesin rigjenerues të epidermës së lëkurës. Do t'ju duhen 10 speca djegës, 2 gota vaj ulliri, kavanos qelçi që mban 1 litër. Metoda e përgatitjes: lani speca djegës, i prisni imët me thik apo mund t'i fusni në blender. Për zjerjen, hidheni në një kavanos qelqi dhe më pas shtoni vajnë e ullirit. Lëreni për zjerjen në një vënd të erët dhe pas 7 ditësh mund t'a lini në frigorifer dhe t'a përdorni si mjekim, sidomos për fërkimin e lëkurës me probleme. Hera e parë, masazhoni zonat e lëkurës me vaj disa herë në ditë në varësi të vendodhjes të dhimbjes, krahëve, qafës dhe shpinës. Pas aplikimit të vajt do të ndjeni pak sa djegje në lëkurë, por gjithçka është e durueshme. Vaji ulliri dhe speca djegës për shëndet të mirë dhe organizëm të fortë. Vaji me speca djegës është kombinimi ideal në pothuajse çdo gatim. Në Shqipëri përdoret shpesh për të kompletuar shijen e bishtajoreve. 5 vlerat fantastike të vajt pikant. Burim proteinash. Çdo 100 gram të speci djegës përmban 1 gram protein. Kur konsumoni shumë protein, trupi është automatikisht i mbrojtur nga humbja e masës muskulore, dobësia e imunitetit, problemet me frymarrjen. Proteina ndihmon në transportimin e oksigjenit në gjak, forcon muskujt, enët e gjakut dhe rregullon sistemin nervor. Vitamina D. Specat djegës janë plot me ushqyes, vitamina dhe minerale. Ato përmbajnë vitamin D, që mbron organizmin nga sëmundja e Alzheimerit dhe dobësia e kockave. Vaji me speca djegës ofron vitamin A, E dhe K dhe jep trupit një sër përfitimesh. Ky vaj është i dobishëm për kockat, ai përmban edhe antioksidant që luan një rol kyç në zhvillimin e dhëmbëve, sistemin imunitar, ndarjen e qelizave dhe riprodhimin. Vitamina K ndihmon edhe kundër mpiksjes së gjakut. Hekuri. Vaj me speca djegës përmban hekur. Ngrënja e ushqimeve të pastura me hekur parandalon një sër sëmundjesh, siç është anemia. Këto ushqime të ndihmojnë të ndihesh më i qetë dhe parandalojnë lodhjen dhe drobitjen. Pamjaftueshmëria e hekurit shkakton anemi, koll dhe probleme të tjera. I bën mirë zemrës. Një tjetër vlerë e shtuar e vajt pikant është aftësia për të përkujdesur për sistemin kardiovaskular. Ky vaj përmban një substancë që quhet kapsaicin, që ndonse në sasi të vogla, ndihmon në rritjen e nivelit të kolesterolit të mirë dhe ruajtjen e shëndetit të zemrës. Vitamina C. Vaji me speca djegës përmban vitamin C, që mbron kundër goditjeve në tru, sëmundjeve koronare dhe problemeve të tjera me sistemin kardiovaskular. Vitamina C pakson kohëzgjatjen e të ftohtit dhe ndikimin e tij në organizëm. Vaj me speca djegës i përgatitur në shtëpi. Ju duhet një filxhan vaj ulliri, 2 luk çaj me grimca të specave djegës, 2 ose 3 speca djegës të thate të plot. Udhëzimet: ngrohni 2 luk gjelle me vaj në një tenxhere në një nxehtësi mesatare. Shtoni grimcat e speci djegës dhe gatuajni për 1 minutë duke i përzier vazhdimisht. Nëse grimcat marrin ngjyrë kafe, atëherë keni tepruar me kavardicën
dhe duhet arnisni nga e para. Shtoni pjesën e mbetur të vajt në tenxhere. Ngrohëni vajin për mos të përvoloni atë. Lërni të ftohet në temperaturën e ambientit. Ruani në një shishe ose kavanoz qelqi. Tundeni kavanozën her pas here që grimcat e specit djegës të shpërbëjnë në mënyrë të neutralshme. Vlerat shëndetësore të specit djegës janë të shumta. Si një lehtësues natural i dhimbjes, specit djegës arrin të mbrojë zemrën dhe të ndihmojë sistemin imunitar. Madje në lashtësi për dorej dhe për të ndaluar hemoragjit nga plagët e ndryshme. Këtu do të gjeni një kur të thjesht me dy përbërës, spec djegës dhe vaj ulliri, për të lehtësuar dhimbjet e muskujve dhe kockave. Vlerat e speci djegës. Speci kuq djegës përmban kapsaicin, një substancë që arrin të ngadalësoj dërgimin e sinjaleve të dhimbjes nga receptorët e lëkurës në tru. Këto substanca mund ta keni hasur edhe në pomadat që përdoren për trajtimin e osteoporozës dhe artriti reumatizmale. Gjithashtu, speci djegës stimulon qarkullimin e gjakut, gjë që ndihmon në funksionimin e muskujve dhe nyjeve. Vlerat e vajit të ullirit. Studimet tregojnë se vaji ullirit përmban oleokantin. Kjo substancë ka aftësi antiinflamatore, pasi lufton dy enzima që shkaktojnë inflamacion kronik. Si ta përgatisni kurën në dy metoda? Njëra nga mënyrat e përgatitjes është fare lehtë. Në një kavanoz të qelqt vendosim 2 deri në 3 speca djegës dhe mbulojmë vaj ulliri. Kavanozën e mbyllur me kapak e vendosim në një vend të ekspozuar në dritë dhe e lëm për 2 javë. Më pas mjafton të aplikoni në zonat që ju japin shqetësim. Nëse nuk doni që të prisni 2 javë për të përgatitur këtë kurë, mjafton të ndiqni këto hapa. Ajo që ju nevojitet është gjysmë lugë çaj me spec djegës pluhur dhe një filxhan çaj me vaj ulliri. Vajin e ullirit e hedhim në një tas dhe e ngrohim me banjomari, pra e vendosim tasin në ujë të ngrohtë. Më pas, shtojmë specin djegës pluhur dhe e trazojmë në mënyrë që përbërësit të formojë një masë homogjene. Këtë masë aplikoni në nyje apo muskuj që u shkaktojnë dhimbje dhe e fërkojmë me të gjithë sipërfaqen në mënyrë që të përthithet nga lëkura. Në të dyja raste duhet të tregoni kujdes. Kjo pomadë, nëse bie në kontakt me sytë, mund të shkaktojë skuqje, madje edhe probleme më serioze. Gjithashtu pasi ta keni aplikuar këtë pomadë, mos të shpëlani zonën me ujë të ngrohtë. Pasi nxehtësia do të shkaktojë djegje në kontakt me vendin e lyer. Si ndikon vaji i ullirit në shëndetin tuaj? Vaji i ullirit është një formulë shëndeti dhe jetëgjatësie. Në të gjendin në omega 3, vitamina A dhe E, si dhe substanca antioksiduese. Dobit, ullë sasin e kolesterolit të keq në gjak, që neutralizon në ulljen e sëmundjeve të zemrës. Rrit sasin e kolesterolit të mirë, duke ndihmuar kështu funksionimin e mirë të enëve të gjakut. Parandalon formimin e trombozave. Persona që konsumojnë 2 lug vaj ulliri në ditë kanë një rënje të kolesterolit të keq. Ul presionin e gjakut dhe ndihmon në terapinë e hipertensionit. Duke qenë i pasur me vitaminë, ndihmon në mirëmbajtjen e procesit të plakës dhe për këtë është i domosdoshëm për të moshuarit. Mbron stomakun nga ulçura dhe gastriti. Mbron mëlçin nga çrregullime dhe infeksione të ndryshme. Studimet e tjera tregojnë se ndihmon në parandalimin e sëmundjeve të lëkurës, të zorrës, të prostatës dhe të gjirit. Ndihmon në funksionimin optimal të trurit, si dhe në shëndet të mbar të kockave. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!